Që me bo, qëre, ngëm, se Xhemoli ko të dhe ide gjenitale, ngëm. Kum folë, po dhe, po. Qasi, fola me një të hujnë, edhe i thash, qa me bo, bre, tha qëre ngë, tha ti, stofi tënd, tha ti ka ro më tipi. Tha s'ko, s'ko, më të diqysh s'janë të. Zakushit. Jo, bre, zakushit. Po dhe, po dhe, na zaklavit, qajo, po që kjo dhe i na bo, që shtu tha, du të me dol, tha pak. Thash, po, tha, rekreacion me dol, është, kështë në anglisht, për thëshin, Team building, atë që si Minecraft, atë që është ajo që po luajmë bashkë, atë me dalë në natyrë, mu shëtitë që se. Super, pra team building, bash nice, bash mirë ideja. Të? Është ai shumë kthjell bre pak? E qa po thu me bota? Apo nalësh bre ti me qëto qa po pu me bose në tranove? E qa po thu me bota? Po nalu Ibrahim njeri tu fol tu dhon ide Po, për të mirën tonë ke hajde tu vazhdu. Po s'ki nevojë more ti që herë me Po, me ndërhy, ky ky e ka planin tek që po Se s'ma honi mish bre, kap në, Rezo Betra e mbëllo, kap në honi mish të më hongë, të dhe ju që më dënë më ma po me rejmin një të. Një të më ma hongër krejtë për qetane, po du më qit natyrë që shqeni po. Pa një! Po s'ki nevojë, mos jam ta shkel kamën. Pa, ka dalë Belule, ka dalë. Veç, veç menova që ngërshëm ma pas ka konë. Çe? Plaqi, jo. Ha. Jo, më lisha boni.